cili ka qenë programi edhe si mendoni që ka qenë impakti? Faleminderit kushtrim, faleminderit për ftesën dhe ju përgëzoj për emisionin mjaft unik edhe për herë të parë në këtë format në Kosovë, në një ditë kaq të rëndësishme për demokracinë amerikane. Siç e tha edhe Labi, misioni amerikan ka mbështetur shumë programe studimore edhe të shkëmbimit. Programi me cilin unë kam studiuar në Amerikë ka qenë Transformational Leadership Program apo programi për për leadership transformativ. Ideja ka qenë që me dërgu sa më shumë kuadrat të ri në SBA, ashtu që me kry programet studimit master edhe programe shkëmbimore më të shkurta, edhe njerëz që shkojnë atje me qëndru në kohë zgjatjen e programit, edhe me u kthy me i sjell përvojat e tilla në Kosovë dhe eksperiencën edhe ekspertizën edhe profesionalizmin që e marrim. Unë kam studiuar në Universitetin e Teksasit në Austin, kam kryer studimet master për drejtësi dhe ka qenë një përvojë e jashtëzakonshme. Qa viti ka qenë? Ka qenë 2016-2017. Po kalojnë vitet, nuk është aq moti sa kolegja, por megjithatë nuk është as shumë afër. Nuk është as shumë afër. Më kujtohet kur kam qenë në SBA, kanë qenë zgjedhjet e kaluara, në cilat u pat zgjedh Trump president, zgjedhjet përpara këtyre të fundit. Kështu që është një koincident. Koincidencë interesante. Në universitet ka qenë një provojë jashtëzakonshme. Mos do të jetë duke bërë uvertyrën edhe një herë për të rikthyer. Nuk e di. Ka qenë provojë jashtëzakonshme sepse mënyra se si sistemi common law që bën pjesë edhe Amerika e trajtojnë studimin e drejtësisë është shumë interesante, është shumë praktike, është e orientuar në raste, e ka një mënyrë më ndryshe të ligjërimit të trajtimit të drejtësisë, ka qenë një përvojë jashtëzakonshme prej cilës unë kam mësuar shumë edhe përfitimet e asoj përvoje kam tentuar me i sjell në Kosovë, qoftë Por në Kosovë aktualisht ku jeni angazhuar? Unë tash aktualisht punoj si avokat, si avokat pas kthimit nga Amerika kam punu, do më thonë tash kam rreth 10 vite që kam punu në pozitat ndryshme në kuadrë të sektorit sundimit ligjit, kryesisht në programe zhvillimore, me USAID-in, me zyren e BE-s, me OSBE-n, me akter tjerë, edhe ka qenë një provojë jashtëzakonshme për cilës kam mësuar shumë edhe na i ka hapë shumë dyrë për me kontribu në nivele që ndoshta do të ishte e pamundur pa eksperiencën që e kemi pas në SBA. Absolutisht po, me shumë rëndësi kjo me eksperiencën në Shtetet Bashkuara të Amerikës, do doja profilin sa për ta qartësuar.